përsëri tani është momenti. Neve bashkë në emër të grupit muzikor bashkë me Ustad Hajkun, gjithashtu dhe kolegët time Andri Siçarja, donë të përshëndesim Rushin, t'ja urojmë të trashëgohet vajza, gjithashtu dhe qazimi, të trashëgohet djali, që se ka mundësi një duart rokitje. Me trashëgime në një të lutur, bashkë me Ustad Hajkun, do të përshëndesim Rushin me një kolash, me një kapat, gjithashtu dhe një kolash. Hajde Ustad Hajkun! DJ për Rushin. Ajde! Ajde, Majku!
për shëtër përshim gjithë një si në rap, një të rashkojë pjani të një të nukor, a i të një